E vazhdojmë me lajmet të nderuar televizionistë. Ekzekutim mafioz ishte vrasja e Gilman Dodanit ditën e sotme në Rinas. Breshëri plumbash ndaj makinës të cilën ndodhej viktima, ndërsa i plagosur mbeti edhe Mustafa Sheqeri, punonjës i agjencisë së mbikëqyrjes policore që ndodhej në makinë bashkë me Gilman Dodanin. Por ne do të lidhemi tani drejt për drejt me kolegun ton Igli Çelmeta për të na dhënë detajet më të fundit të kësaj ngjarje kriminale. Igli, mirëmbrëma dhe mirë se vjen. Cila është dinamika e atentatit dhe çfarë të dhënash ka policia mbi autorët e dyshuar? Mirëmbrëma Suela, ngjarja e rëndë ka ndodhur ditën e sotme rreth orës 14:20 minuta te rreth rrotullimi pranë aeroportit ndërkombëtar të Rinasit. Personi i cili mbeti i vrarë në këtë atentat, Gilman Dodani, dhe personi tjetër i cili mbeti i plagosur, Mustafa Sheqeri, kanë mbritur në aeroportin e Rinasit rreth orës 14 pasi ishin nisur nga aeroporti i Barcelonës për të kthyer në territorin shqiptar. Sapo kanë zbritur nga aeroporti i Rinasit, kanë shkuar në një nga parkingjet private të aeroportit për të marrë automjetin tip Benz me të cilin po udhtonin. Sapo ka marrë automjetin, të dy Gilman Dodani i cili ka qenë pasagjer dhe Mustafa Sheqeri i cili ka qenë shofer janë ndjekur nga një automjet tjetër tip Toyota me targa greke dhe më pas janë qelluar me breshëri plumbash paralel. Në momentin që kanë mbërritur te rrotullimi i Rinasit, shoferi i automjetit ka humbur kontrollin dhe më pas autorët me automjetin e tyre i kanë zënë prit dhe një nga autorët ka zbritur nga makina dhe është afruar derës së pasagjerit, të cilën e ka hapur dhe më pas ka qelluar me breshëri plumbash në drejtim të Gilman Dodanit me armë të zjarrit të dyshuar pistolet. Pra në momentin që është afruar tek automjeti dhe më pas është larguar, ka hipur sërish në automjetin tip Toyota me targa greke dhe janë larguar në drejtim të Krujës dhe më pas pas pak minutash është gjetur i djegur në fshatin Halil automjeti i autorëve të dyshuar të ngjarjes. Burime nga policia bën me dije se në atentat kanë vepruar 3 persona, 2 kanë pasur rolin e atentatorëve, pra kanë qelluar me armë zjarri nga automjeti tip Toyota me targa greke, ndërsa një person ka pasur rolin e shoferit. Pasi kanë kryer atentatin, ato janë larguar në drejtim të Krujës, ku dyshohet që i ka pritur pra një person tjetër për të larguar në drejtim të paditur. Sa i përket makinës së gjetur të djegur në fshatin Halil, brenda saj u gjetën 4 armë zjarri, 3 armë zjarri të llojit Kalashnikov dhe një armë zjarri të llojit të pistolet, të cilët janë dërguar në policinë shkencore për ekzaminime të mëtejshme për të përfituar pra prova të nevojshme për grupin hetimor. Sa i përket ngjarjes së rëndë, kanë qenë kalimtar të rastin pranë aeroportit të Rinasit që kanë lajmëruar policinë e shtetit, e cila ka mbërritur në vendin e ngjarjes, kanë ngritur pika kontrolli kudo, por autorët nuk janë ndaluar edhe pse kanë përshkruar një itinerar rrugë prej 12.6 kilometras, pra nga rreth rrotullimi i Rinasit deri në fshatin Halil ku u gjetë djegur makina. Ndërkohë, Igli, nga informacionet që ka siguruar deri tani, cila ishte lidhja mes viktimës edhe punonjësit të policisë që mbeti i plagosur? Viktima Gilman Dodani dhe punonjësi i agjencisë së mbikëqyrjes policore Mustafa Sheqeri me datë 7 nëntor kanë udhëtuar jashtë territorit shqiptar në drejtim të shtetit spanjoll në drejtim të Barcelonës dhe kanë parkuar automjetin e tyre tip Benz, automjet i cili është në pronësi të një personi tjetër në një nga parkingjet private të aeroportit të Rinasit, pra janë larguar nga territori shqiptar më datë 7 nëntor, ndërsa ditën e sotme në orën 14 me 11 nëntor janë rikthyer sërish në Shqipëri dhe sipas informacioneve nga burime policore rezulton që Gilman Dodani dhe punonjësi i agjencisë së mbikëqyrjes policore pra Mustafa Sheqeri kanë lidhje shoqërore me njëri tjetrin, pra janë miq me njëri tjetrin dhe të njohur prej kohësh dhe prandaj kishin bërë dhe udhëtimin së bashku.